Sipas Bankës së Shqipërisë, për sa I përket ecurisë së çmimeve të pasurisë së paluajtshme, 6-mujori I parë I 2020-s ka reflektuar efektet negative që ka pasur pandemia dhe tërmeti, por jo mjaftueshëm sa për të ulur çmimin e banesave. Por si shpjegohet trendi rritës I çmimit të banesave, do ta diskutojmë me një analizë edhe nëpërmjet grafikës në Euronews Albania me pedagogen Blerina Hoxha. Blerina, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Shumë interesant trendi rritës I çmimit të banesave ndonse në kohë pandemie, ndonse kur dihet tashmë për sa I përket ekonomisë shqiptare, për sa I përket bizneseve të cilat kanë pësuar një krizë gjatë kësaj periudhe, mjaft biznese tashmë janë mbyllur, pavarësisht ndihmave që ka dhënë qeveria shqiptare. Megjithatë, si shpjegohet trendi I rritjes së çmimit të banesave? Në fakt, rritja e çmimit të banesave ka qenë rritje gjatë gjithë kohës në Shqipëri, nuk kurse është një trend që ka ndodhur vetëm gjatë periudhës kohore që u prek vendi nga tërmetja apo edhe nga pandemia. Për sa I përket indeksit të çmimit të banesave, I cili është një raport që prodhohet nga Banka e Shqipërisë çdo 6 muaj, vjen tyre një trend rritjes për sa I përket qytetit të Tiranës, ku siç vjen re nga grafiku horizontalisht janë të vendosura periudhat kohore, ndërkohë që vertikalisht se çfarë ndodh me këtë indikator. Indikatori është prodhuar për herë të parë në 2013-ën dhe grafiku me të kushtet tregon se çfarë duke ndodhur në qytetin e Tiranës. Dhe po ta shohim, të krahasojmë 6-mujorin e dytë të 2019-s me 6-mujorin e parë të 2020-s, ka një rritje me 6.5% midis dy 6-mujoreve. Ndërkohë që po ta shohim, ta krahasojmë me periudhën e 2013-s, ka një rritje më shumë se 40% e çmimit të banesave. Dhe sipas teorisë faktikisht ndikojnë shumë faktor. Teorikisht në auditor, në kohë pandemie, në kohë krize ekonomike. Teorikisht në auditor e themi që rritja e çmimit të banesave ndodh për dy arsye, ose ulja e ofertës ose rritja e kërkesës. Për sa I përket uljes së ofertës, ne mund të shohim këtë indikator duke matur një statistik tjetër që tregon se çfarë ka ndodhur realisht me banesat, a janë ndaluar së prodhuari ose së ndërtuari më në Shqipëri. Ndaj dhe kemi një tabelë tjetër që tregon se çfarë ka ndodhur me dhe lehet e ndërtimit në Shqipëri, që është grafiku numër 2. Grafiku numër 2 është I prodhuar nga Instati, Instituti Statistikave, dhe është I ndarë në 3 mujore. Po të shohim krahasimin e 3 mujorëve të fundit me 3 mujorin e 4 të 2019-s, vom re që ndërtimet përse përket banimit, pasi banesat janë në ngjyrë gri, pra çfarë tregohet në grafik tregohet se sa leje janë dhënë në Shqipëri për ndërtim, ndërkohë që me ngjyrë blu tregohet se sa leje ndërtimi janë dhënë përse përket instituteve tregtare apo ndërtesave që nuk janë për arsye banimi. Ndërkohë që vertikalisht tregohet se sa është totali I tyre. Po të vom re krahasimin e 3 mujorëve, në 3 mujorët e tretë të 2020-s me të dytin dhe me të parin, që supozohet që ne kemi qenë të izoluar, supozohet që individët ose konsumatorët duhet të stopojnë së blerit të mirat të cilët mund t'japin kthim në afat gjatë, por jo në afat shkurtër sepse plotësimi I nevojave bazë duhet jetë prioritet. Ka ndodhur që ne kemi një rritje të leve të ndërtimit për sa I përket ndërtimit në Shqipëri. Pra, fakti që ka një ulje të ofertës rrëzon arsyen sepse kemi një rritje të çmimit të banesave, duke rrëzuar me këtë grafik. Po si shpjegohet që ti marrim edhe pak më hollësisht Blerina? Pra, një rritje të çmimit të banesave. Sa cilët janë faktorët kryesorë ndonse në kohë krize? Pra, shqiptarët pavarësisht krizës kërkojnë të blejnë shtëpi? Janë 3 faktorë kryesorë. I pari lidhet me faktin që ka lëvizje të qytetarëve nga zonat periferike drejt qendrës së Tiranës. Kjo rrit kërkesën për banesa dhe rritja e kërkesës për banesa rrit çmimin për banesa. Sa më shumë individ të duan një gjë, kur oferta e saj është e pandryshueshme, pra kur nuk prodhohet më, kjo bëhet më e shtrenjtë akoma. Ky është faktori prar. Pra, migrimi I brendshëm, marrja nga periferi drejt qendrës. Faktori cila është zona që ka, le të themi, çmimet më të larta në kryeqytet gjithmonë. Janë tashmë të njëjta dhe unë do doja të përsëritej ato që tashmë ne I dim, zonat e bllokut, zonat e qendrës, nuk kanë pësuar ndryshime, le të themi. Këto janë. Vazhdojnë të jenë zonat e preferuara, sa më shumë të preferuara të jenë zonat, aq më shumë rritet çmimi. Nuk do doja të përmendja çmimin, duke qenë se nuk është interesante që futemi edhe në detaje. Mesatarja e tregut në këto zona ka pësuar që të kuptojmë sa ka pësuar ndryshim çmimi. Indeksi mat zonën e verë të Tiranës, do të thotë mat kryesisht gjithë banesat, por jo vetëm brenda atyre territoreve që unë përmenda pak më përpara. Çmimet për këto zona variojnë nga 1000 deri në 2000 ose 2500 euro metër katror, që do thotë janë çmime shumë të larta për të përballuar si me rrogën mesatare të shqiptarëve apo edhe rrogën minimale të shqiptarëve që ke fundit nuk përballon këto lloj çmime për të bler banesa në qytetin e Tiranës. Pra, faktori I parë është emigrimi I brendshëm. Faktori I dytë një statistikë shumë interesante ishte fakti që 35% e banesave të cilët janë bler në qytetin e Tiranës janë bler nga shtetet të cilët nuk janë rezidentë shqiptarë.
shqiptar. Pra mund të jenë rezidentë të cilët i përkasin vendet ose të bashkimit evropian ose vendet të tjera. Që do të thotë, kjo shpjegon arsyen se pse këto çmime janë të përballueshme nga këto kategori individësh. Për faktin se mund të jenë shqiptar të cilët kanë emigruar jashtë, kanë një pasaportë të huaj dhe kanë gjenerar më shumë të ardhur që arrin të përballojnë çmimet të cilët ofron tregu. Pra ato çmime që un përmenda pak më parë, ose mund të jenë diplomatë huaj të cilët punojnë në Shqipëri. Faktori i tretë dhe më i rëndësishëm lidhet me atë që quhet informaliteti i tregut. Ne e dimë që industria e ndërtimit është një industri e cila do thoja në thonjza pastron keshin e tepërt në treg. Kjo ndikon që çmimi i banesave të ketë çmime relativisht shumë të larta për të mos u përballuar nga individët të cilët mbajnë të ardhurat e tyre me rrogë në fund të muajit. Po, edhe një analizë e fundit për sa i përket leve të ndërtimit. Unë përpara se të kaloj te kjo, doja të përmend edhe një statistikë shumë interesante e cila përforcon faktin sepse tregu i pandershëm, pra pastrimi i parave, nëse doja ta thoja në gjuhën popullore, ka ndikuar në çrregullimin e këtyre çmimeve të papërballueshme për individët të cilët ushqehen nga paga në fund të muajit. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, vetëm 60% e shtëpive të blera për arsye banimi janë marrë me kredi. Pra, janë shtëpi të cilat individi i drejtohet institucione financiare për ta përballuar këtë kredi duke shlyer në 20 apo 30 në 30 vite. Dhe në qoftë se ne do marrim të themi do fillojmë të detyrohemi me statistikat, ngelet një 40% tjetër që është e vështirë ta justifikosh se këta individ nga i gjejnë të ardhur për ta blerë. Po marrim në rastin më të mirë të mundshëm, kemi të bëjmë me 10% të AIK-s së shoqërisë, e cila ka mjaftueshëm gjendje për ta përballuar. Dhe ngelesh një 30% tjetër që e vetmi shpjegim se nga gjenerojnë këto të ardhurat janë tregu i pandershëm ose ndryshe edhe pastrimi i parave në industrinë e ndërtimit që duket se ka më shumë nevojë si industri për cash. Po, ndalemi pak edhe tek për të analizuar diçka më shumë edhe për lejet e ndërtimit. Shqipëria është bërë vend i cili pavarësisht nëse ne psojmë shoket ndasë siç ishte rasti i tërmetit apo edhe rasti i pandemisë, nuk ka për ta ulur në njërë dëshirën për dhënë leje ndërtimi. Dhe kur flas për leje ndërtimi, këto janë leje ndërtimi të cilët mund të jepen sot, por ndërtohen pas 5 vitesh, pas 10 vitesh. Kështu që këtu shikoni të projektuar Shqipërinë 5 ose 10 viteve të ardhshme me ndërtime që janë duke ndodhur. Pati një boom. Jo, faktikisht i përket gjithë Shqipërisë, por pjesa më e madhe, të paktën nëse do i futemi analizave të Instatit, pjesa më e madhe janë të ndërtuara në qendrat kryesore, sidomos do doja të specifikoj qytetin e Tiranës që kanë peshë më të madhe në lejet e ndërtimit. Pati një goditje shumë të vogël, po ta vëmë re tremujorin e dytë të 2019-s, edhe tremujorin e tretë të 2019-s pati një goditje pak para verës dhe gjatë kohës që ndodhi tërmeti, por goditja mund të themi është më pak se sa 50 leje ndërtimi, po të shohim maksimumin që ka arritur në 200 në tremujorin e tretë të 2019-s dhe ka zbritur në tremujorin e dytë të 2020-s diku tek 150. Pra është një lëvizje që thjesht disa ndërtues të cilët u ndeshën përballë faktit që tërmeti vendosi në pikëpritje të sinë ndërtimit. Mbetet në rritje për kohën që ne jetojmë. I mbetet në rritje dhe këto e tregon dhe tremujori i tretë i 2020-s që grafiku po fillon edhe rritet, kështu që shpresojmë që të ketë ose të paktën një stopim të leve të ndërtimi se rritja e ofertës jo domosdoshmërisht mund të na sjellë ulje të çmimeve. Dhe përmendet edhe faktin që ka akoma stoqe në tregun e ndërtimi. Pra akoma banesa të cilat nuk janë shitur që të justifikojnë faktin e uljes së çmimit. Përderisa oferta është duke u rritur. Gjithë faleminderit shumë për analizën në studio për sa i përket çmimit të banesave që ka psuar vazhdon të psojë rritje në kryeqytet, por edhe për lejet e ndërtimit në të gjithë vendin, që sigurisht është në rritje. Faleminderit.